Përshëndetje miqtë të dritare piknik. Një përshëndetje të veçantë për zonjën Rudina Gjunga dhe gjithë stafin e dritare piknik. Unë jam Nerti nga faqja Arti Gatimit. Sot së bashku do të gatuajmë mini kek të kripur ose muffin me djathë gorgonzola, arra dhe dardha. Nëse nuk keni mundësi të gjeni djathën gorgonzola, mund të përdorni variante të ndryshme me produkte lokale. Kjo është një recetë me shije shumë të veçantë. Mund ta përdorni si antipast ose si aperitiv me miqtë tuaj të shoqëruar me një gotë verë. Për këtë recetë do të na duhet 250 g miell, rreth 200 g djathë gorgonzola ose ndonjë djathë tjetër i butë. Për disa minuta. Ndërkohë, vazhdojmë përgatitjen. Në jenë qelqi, marim hedhi mielli. Shtojmë në të djathin parmigiano. Shtojmë gjithashtu dhe arat. Arat duhet të shtypim pak me dorë, mos i lëmë si që janë. Shtojmë dhe dardha të prera në copa të vogla. Kjo është një recetë vërtet e thjeshtë, por siç e thashë më parë, shumë e shijshme. Kush e pëlqen djathin gorgonzola, duhet ta provojë patjetër këtë recetë. Ka një shije shumë të veçantë, sepse bashkimi i dardhës me djathin gorgonzola dhe me arra jep vërtet një shije të veçantë. Tek përbërësit e thatë, hedhim gjithashtu dhe pak maja për fryrje. Qërojmë dardhat. Dardhat do të qërojmë dhe të të presim në copa të vogla. Atëherë, ne kemi zgjedhur këto lloj dardhe, por ju mund të zgjidhni çdo lloj dardhe që dëshironi. Mos harroni se ky kombinim shkon vetëm me dardha, jo me frut tjetër. Nuk ka rëndësi se si t'i presim copat e dardhës, mund t'i presim sipas dëshirës, jo shumë të holla. Atëherë siç e pat, i preva dardha në copat vogla, në jo shumë të holla. Marrim dardhat dhe i shtojmë tek pjesa, tek masa e miellit. Siç e shikoni, kemi përzier të gjithë përbërësit e thatë dhe në njën tjetër do të përzijejmë përbërësit e langshëm. Këtu ku kemi masën me miell, djath, arra dhe dardha, shtojmë gjithashtu dhe djathin gorgonzola në copa të vogla. Në qoftë se nuk gjeni djath gorgonzola, mund të përdorni dhe një djath dele të sazhonuar, por është më e shijshme me djathin gorgonzola. Atëherë, hedhim djathin gorgonzola tani, e kemi prerë në copa të vogla, siç tham, e shtojmë tek masa e miellit. Atëherë rrajmë vezët, hedhim vezët. Shtojmë gjithashtu edhe gjuhështi. I rrajmë nga dalë për vezët, duke shtuar gjuhështi nga dalë. Si që shikoni, kjo recetë nuk ka nevojë për makineri ose robot kuzhine, mund ta bëjmë thjesht dhe me një raste të thjesht.
shikoni, në dy end, në një end kemi hedhur përbërësit e langshëm, vezën, qumshti, edhe gjalpi, kurse të kjo end kemi hedhur gjithë përbërësit e tjerë. Përzihej me gadalë të gjithë përbërësit, në mënyrë që të krijohet një masë homogjene. Kombinimi i frutës, dardhës me djathin gorgonzola është një kombinim pak i çuditshëm, por në qoftë se provoni, do të shikoni që është një kombinim shumë i shijshëm. Atëherë, kjo është masa që kemi krijuar në përzierje e përbërësve tanë, dhe të njështëm ka dalë masën e langshme tek masa e tatë. Masë homogjene. Kemi përzier mirë gjithë masën, masa e krijuar është kjo, dhe tani marrim tavën për mafin dhe hedhim me ndihmën e një luge. Tu kemi vendosur disa letra guzhine, por ju fare thjesht mund të kaloni me pak gjak dhe miell në mënyrë që të mos ngjiten. Siç e pat, në disa minuta bëm recetën dhe kemi vërtet një pjatë që ja vlen të gatohet. Derisa të mbarohet e gjithë masa përgatitur. Kjo është vërtet një recet ideale, nëse në një mik ju vjen papritur dhe doni vërtet ta surprizoni me një recet fantastike. Sidomos kur keni të ftuar që pëlqejnë vërtet shijet e forta, në këtë rast që kemi përdorur djathin gorgonzola. Masën e përgatitur e kemi hedhur në tavë dhe vendosim për pjekje për rreth 20 minuta, siç tham, në 180 gradë. Mafin janë gati për të shërbyer, i kemi vendosur në një pjatë, pasi janë ftohur për pak minuta. Mund t'i shërbejmë kështu siç janë për një aperitiv me smish, ose duke hequr letrën e kuzhinës, mund t'i shoqërojmë me një salcë me 4 djathra. Ne përgatitëm dhe versionin me salcë djathrash. Dhe kemi shërbyer në këtë mënyrë. Shpresoj që dhe ju të pëlqej. Kjo është receta që përgatita për ju sot, miq të dritare.net. Shpresoj që t'ju ketë pëlqyer, shpresoj që ta provoni dhe t'na jepni mendimin tuaj. Nga Unerti, nga Firenze, një përshëndetje të ngrohtë. Mirupafshim me recetat e tjera.